Nëkta video do të punohet mbi një model testi të maturës shtetërore, hartuar nga mësues Halit Sheu. Ushtrimet paraqiten me radhë, ndaloni videon për të gjetur zgjidhjen dhe më pas kontrollojeni me përgjigjen e saktë. Zbatohet vetia e prodhimit të rrenjve katrore dhe bëhet ndryshesa. Zëvendësohet kufiza UN me vlerën 7:3, zgjidhet ekuacioni për vlerën natyrore nëse ekziston, në tregon vendin e vargë. Shprehet 27 si fuqi me bazë 3 dhe zbatohen vetitë e fuqive. Zbatohen vetitë e logaritmit. Nga formula për diagonalen njësoj mbrinjen dhe më pas perimetrin e katrorit. Sipërfaqja e trekëndshit varet nga vlera e sinusit të këndit, e cila ka maksimum të barabart me 1. Pesa është fytyr për f minus 1, do të thotë shembullim për funksionin f. Zëvendësojmë 5 në vend të f të x-it dhe gjejmë x vlerë të kërkuar. Zbatojmë identitetin algjebrik dhe bëjmë ndryshesën. Gjejmë si fillim funksionin derivat dhe më pas vlerën e tij për x barabart me minus 1. Gjejmë një primitiv nga formula për integrimin me anë të tabelës, zëvendësojmë kufijt. Vektori pingull me boshtin epsilon e ka ordinatën 0. Nga formula për vëllimin gjejmë mbrinjen dhe më pas diagonalen e tij. Prejt boshtin OX do të thot ordinata 0. Formojmë katror të plot, kthejmë në formulën kanonike të rrethit dhe lexojmë rrezën. Zbatojmë formulën për syprinën e sektorit qerkor.
Në formulën themelore të trigonometris, pjestojmë sinus në 4x, zëvendësojmë tangentin dhe gjejmë vlerën pozitive të sinusit. Gjejmë pjesët në të cilët ndahet numri 40, njësojmë numrin e parë. Kthejmë tek ekuacioni i thjeshtë i drejtës. Për të thjeshtuar veprimet, njësojmë në fillim këndin e jashtëm dhe më pas këndin e brendshëm si të bashkëmbështetur me ta. Njësohet vektori mn si pas dy rrugëve të ndryshme. Mbledhim an për an. Vektorët e rrethuar janë të kundërt me shumë 0, gjejmë mn. Tangjentja pingull me drejtën d, sjell koeficientët këndor kanë prodhim minus 1, por koeficienti këndor i tangjentes i barabart me derivatin në pikën e kërkuar. Faktorizojmë 2 në fuqi x minus 1, thjeshtojmë me 3, 4 barabart me 2 në 4 orë barazojmë eksponentët. Vendosim kushtet për logaritmet, zbatojmë vetin për raportin, kryejmë shndërimet e njëvlerëshme, gjejmë x-in e pranuar. Studiohet monotonia me anë të grafiku të funksionit derivatë të parë, gjende në rajnjët për të ndërtuar këtë grafik dhe lexojnë zonat në të, ku derivati i parë pozitiv ose derivati i parë negativ. Pikat stacionare, atje ku y prim barabart me 0, në grafik lexohet natyra e tyre. Ndërtohen grafikët dhe përcaktohet zona, gjenden kufit me zgjidhjen e sistemit, njësohet syprina me anë të integralit të caktuar. Lartësia puthitet me mesore në trekëndshin 2/1-shëm. Në tre këndëshin kënd drejt të formuar njësojmë lartësin dhe gjejmë syprinën. Në tre këndëshin kënd drejt gjejmë sinusin e këndit në bazë, në tre këndëshin fillestar zbatojmë teoremën e sinusit.
plotësojmë tabelën me mesin e klasës dhe prodhimet, gjejmë shumat përkatëse dhe më pas mesatarën e klasës A të cilën e krahasojmë me mesatarën e klasës B. Ndërtojmë diagramën P me dy ngjarjet e kundërta, fiton, nuk fiton me probabilitete përkatësisht 3:5, 2:5. Ngjarja fiton të paktën një herë e kundërt me ngjarjen nuk fiton asnjëherë, e cila gjendet më lehtë si probabilitet. Kuptojmë figurën, gjejmë rrezin e sferës në trekëndin këndrejt të formuar, zbatojmë formulat për vëllimin dhe syprinën. Rrezja pingule me tangente në pikën e tangencës, në tre këndëshin këndrejt të formuar njësojmë këndin në M, o M simetrore. Gjejmë koeficientin këndor të drejtës AB me anë të formulës, zëvendësojmë një pikë tek ekuacioni y barabart me mx plus c dhe gjejmë c. Ekuacioni i drejtës paralele ka koeficient këndor të barabart me koeficientin këndor të drejtës AB dhe vërtetohet nga pika C. Për pingulen, themi koeficienti këndor është i barabart me minus 1 ndaj koeficienti këndor i drejtës AB. Zbatojmë teoremën për këndin rrethor. Zbatojmë teoremën për këndin ndërmjet kordës dhe tangjentës. Teoremën për këndin rrethor dhe përsaktojmë x duke njohur shumën e këndeve në një katërkëndësh 360 gradë. Barazojmë me 0 secilin faktor. Zgjidhim se cilin ekuacion themelor trigonometrik me skemat përkatëse për kosinusin dhe sinusin në zonën e kërkuar. Zëvendësojmë tangent x, vendosim kushtin për emëruesin, zëvendësojmë kosinus në katëror x, zbatojmë skemat përkatëse për ekuacionin e fuqisë së dytë dhe për sinusin. Përqindja e amortizimit
zbatohet pas çdo viti mbi verën fillestare të çmimit. Pas 2 vitesh amortizimi arrjet 50%. Gjendet se cili vëllim fillestar, me shumë gjen vëllimin pas shkrirjes, gjendet masa e përgjithshme dhe zbatohet formula për dëndësinë në lidhje me këto vlera.